mendova që në fazën e dytë ne do të kemi dhe një vocal coach. Dhe nisa mendime se kush do të ishte. Dhe kur mësova që do të ishte Eneda Tarifa, u lumturova shumë. Ajo është një super artiste dhe sa do doja që ta thoshte edhe për mua, a do ta thot vall? Wow. Kam një kërkesë. Çfarë kërkesë? Do bëj një foto me ty, kështu si e bër sot, nuk mund ta lej të më shpëtoj. Një foto me ty? Po, po tjetër. Paguaj lekët. O, Eneda, Eneda. Që ty është në këtë studio, ka një tarifë. Ka një tarifë? Po. E kam në ndiemërën, kështu që jam ndregull. Jam e larë me ty. Përshëndetje. Përshëndetje. Eni, si e? Mirë po ju. Jemi gati për sot? Po, shumë gati. Super. Me zi presë të të gjojnë fakt se kam shumë nevojë të gjoj muzikë sot. Kam përgatitur dy këngë, njëra është e Celestes, Stop This Flame, dhe tjetra është Adele, Make You Feel My Love. Do, qojemi, bëjmi gati? Super. My goes up, my comes down. We fall in the wound. Anything, anything, just don't tell me no, you stop it. Tell me to stop, but I keep on going. Tell me to stop, but I keep on going. Tell me to stop, but I keep on going. Të mbaroj fryma. You'll never stop this flame. Oh, okay, do ta fillojmë edhe një herë. Okay. Do mundohemi që tek notat poshtë ku ka vështirësi për të kënduar, t'i japim pak volum më shumë, që të kuptohet se çfarë po këndon. My goes up, my comes down. We fall in love. Mund të gjete të dytën? Po. When the rain is blowing in your face and the whole world is on your case. The lines of change are blowing wild and free. You ain't seen nothing like me yet. Okej, mjaftushëm. Ke një zë shumë karakteristik dhe shumë të veçantë. Të dyja këngët janë shumë të bukura. Personalisht më pëlqen kjo e dyta, por për atë që mendoj unë se i duhet skenës, edhe për pak për mamat që të kërcejnë aty dhe ta pëlqejnë, kam përshtypjen që duhet ajo kënga e parë që është pak më energjike. Po, edhe për mua është të mendoj. Të pëlqen më shumë zgjedhja e parë? Po, zgjedhja e parë. Atëherë shkojmë me të parën. Patjetër. Ta provojmë edhe një herë. Ma gozo. Ajo që më pëlqen tek Eni është zëri i saj i pafajshëm, tamam në atë moshën e vet dhe këtë zërin bio ne nuk e gjejmë shpesh tani këto kohë edhe te këngëtarët më të rinj. Shpresoj shumë që kritikat e mia ti kanë vlejtur, edhe deri në momentin që ajo do dalë në skenë ti korrigjoj. I uroj shumë sukses Enit.